rikthehemi në Ditar, flasim për të tjera zhvillim. Alianca për Shqiptare, deri më tani në opozit, ka vendosur të bëhet pjesë e qeverisë së Maqedonisë së Veriut. Vendimi u njoftua pas bisedimeve disa ditore me kryeministrin Maqedonas Dimitar Kovacevski. Partia ka 8 deputet dhe me përfshirje në qeveri do të jap stabilitet qeverisë aktuale që përbohet nga LSDM, BDI dhe disa parti më të vogla, por që kanë 64 deputet apo vetëm 3 më shumë se numri nevojshëm për funksionimin e shumicës parlamentare. Arben Taravari, kryetari i Aleancës për Shqiptarët, thase pjesëmarrja e kësaj partie në qeveri ka të bëjë me ruajtjen e kursit evropian të Maqedonisë së Veriut. Alianca për Shqiptarët do të marrë një post të zëvendës kryeministrit për kapitalet, për investimet kapitale, ministrinë e drejtësisë, ministrinë e shëndetësisë, dy zëvendës ministra të mbrojtjes dhe bujqësisë, dy sekretarë shtetëror si dhe disa drejtori. Por si është lexuar nga partia tjetër shqiptare në qeveri, BDI e drejtuar nga Lia Ahmeti, kjo lëvizje është vendosja e një partie shqiptare dhe pjesëmarrja në të tashmë Aleancës për Shqiptarët. Flasim me Saranda Imerin, sekretare përbërëzi gjinore. Pra, BDI, mirëmëngjes, mirë se vini, faleminderit për kohën tuaj. Mirëmëngjes, ishte kjo është. Zonja Emeri, doja të pyesja së pari për përfshirjen tashmë të Aleancës për Shqiptarët në qeveri, veç BDI-së edhe një tjetër parti shqiptare do tjetë pjesë e qeverisë. Një vendim i drejtë si pas jush edhe fakti më pas që Aleanca merr 3 ministri të rëndësishme? Po, unë personalisht mendoj, po edhe shumë të tjerë mendojnë se ky ishte një akrobacioni pa nevojshëm të bëhet, pasi që qeveria ishte stabil, numëron 64 deputet, dhe nuk kishte nevoj që një parti tjetër shqiptare të dalë nga qeveria dhe tjetra të hy. Sa i përket asaj, se po krijohet një aleancë pro-evropiane, nuk ka të bëj as pak me atë, pasi që parlamenti shqiptar, kuvendi në Republikën e Maqedonisë së Veriut, momentalisht numëron rreth 33 deputet shqiptar, mos gaboj, do shta 31, dhe nuk ka dyshime se deputetet shqiptar do të mos i votojnë në ndryshimet kushtetuese. Pra kjo ishte vetëm një akrobacion që u bë në vend që faktori i brendshëm, po gjithashtu edhe ai jashtëm të koncentrohen më tepër që të bëjnë trysni në Blokun Maqedonas, konkretisht në partin më të madhe opozitare Maqedonase, VMRO, DPMNE, për të siguruar edhe 6 numrat deputetve që në nevojiten për të bërë ndryshimet kushtetuese. Zoja Imeri, nga përqendruar edhe pak tek përfshirja e aleancës në qeveri dhe më pas tek BDI-a, çfar shkon dhe çfar nuk shkon me të? Nga kritikues i qeveris për 5 vite, Aleanca për Shqiptarët tashmë është pjesë e qeveris, pra është një lëvizje e besueshme së pari edhe nga vetë shqiptarët? Unë mendoj që Aleanca për Shqiptarë po e shfryzon asetin e vetë që kishte, pra ishte një parti e serioze opozitare. Ajo fitoi zgjedhjet në zgjedhjet e kaluara parlamentare me moton për të luftuar BDI-n. Pra, ajo ishte motoja e saj për të fituar zgjedhjet, në zgjedhjet parlamentare 2020. Dhe tani ajo po kalon dhe po bën koalicion me një parti me të cilën gjatë tërë kohës e ka kritikuar dhe tani bëhet pjesë e saj. Po merë dy ministri të rëndësishme, si që është ajo e shëndetësisë dhe ajo e drejtësisë, mendoj se për një vit e gjysëm sa i ka ngelur kësaj përbërje qeveritare, nuk do të ndodhin mrekulli sa i përket luftës korrupsionit dhe disa çështjeve tjera. Përfshirja e Aleancës për Shqiptarët në qeveri, por në përgjithësi e partive shqiptare, mos ndoshta po shndërrohet më shumë në një domosdoshmëri shifrash atë që ju that pak më parë. Kovacevski e ka majorancën edhe në shifrat përkthyer në parlament, por ndoshta është një domosdoshmëri shifrash reale votash së pari kur flasim për ndryshime kushtetuese, sesa një interes më i madh për shqiptarët. Pra, flasim qartas vetëm për interesa politike nëse përfshim partitë politike shqiptare në qeveri? Mendoj se kjo është diçka për politik, pra për çështje interesash personale. Do ta përsëris edhe një herë, sa i përket votimit të ndryshimeve kushtetuese, shqiptarët çdo herë janë treguar konstruktiv në këtë drejtim,
dhe ne çdo herë kemi qenë në një vijë me faktorin ndërkombëtar. Këtu nuk ka dyshime. Ky pazar që po bëhet në momentet e fundit tani është thjesht një pazar për çështje personale, për të shpëtuar disa funksionarë të cilët kanë performansa të dobta në qeveri dhe nuk dëshirojnë që t'i lëshojnë pozitat e tyre. Kush i ka pozitat e dobta, edhe me shqiptarëve? Po, konkretisht nitet për zëvendës kryeministrin e parë shqiptar, zotëri Artan Grubin, dhe ministrat e tij. Ne brenda në BDI kemi ngritur zërin, po frymon një frymere tani, një frymë kritikuese ndaj ekzekutivit ton, për shkak se si asnjëherë më parë shqiptarët përfaqësohen nga një numër i madh ministrash dhe mund të themi se kjo është performansa më e dobët e këtij ekzekutivi në këtë 20 vjeçar. Sa i përket çështjeve tjera, këtu kemi të bëjmë me shumë çështje, siç janë investimet kapitale, shumë gjëra të tjera, po konkretisht unë vërejtjet e mia i kam si sekretare për barazi gjinore, mos përfshirja e gruas në ekzekutiv. Pra momentalisht në këtë ekzekutiv nuk kemi asnjë femër. Keni kritika për ekzekutivin, por kritika për BDI-n keni, zonja Imeri, sepse edhe nismur për të marrë këtë bisedë me ju dhe ftesën, ju a bëra nisur edhe nga një statusi juaj në rrjetet sociale ku jeni shprehur kritike për punën e BDI-s apo edhe të Ali Ahmetit, kur në fund i kujtoni, uluni dhe reflektoni deri të hënën pak. Sot ka një seancë në Kuvendin e Maqedonisë Veriut, ku do të diskutohet edhe për këto ndryshimet e ministrive. Mos reagimi juaj kishte të bënte pikërisht me këtë heqja e disa ministrive nga BDI-a apo e disa zëvendës ministrave për t'ia dhënë aleancës për shqiptarët, apo ka diçka më shumë duke qenë se ju konsiderohen edhe si pjesë e grupit të famshëm të zjarrit në Shkup? Po, grupi ashtu quajtur i zjarrit. Me hyrjen e aleancës në qeveri, nga BDI-a mirën pozita kyçe, siç është një zëvendës kryeministër dhe një sekretar shtetëror. Kurse presta kem përsëri zonjën Imeri edhe për këtë pyetje të fundit. Nuk e di. Dua të kujtoj që ministrat e rinj diskutohen sot në një seancë të jashtëzakonshme në Parlamentin e Shkupit, atje ku do të bëhet edhe ripërtëritja e qeverisë me largimin e alternativës për shqiptarët dhe pjesë të saj tani aleancës për shqiptarët të Arben Taravarit. Janë disa poste që i janë ofruar, me cilave më të rëndësishmet dhe më të diskutueshmet edhe dy ministri për cilat edhe zonja Imeri po na fliste pak më parë. Po zonja Imeri, kritikat për BDI-n së brendshmi? Si shtasë edhe më parë, në BDI tani po frimon diçka ere, një vetë kritik, një debat i brendshëm, që është një dukuri ere në 20 vjeçarin e fundit. Para se gjithash ne duhet të drejtojmë gishtin të vetja dhe pastaj të tjerët. Për shkak se neve na ndan edhe një vit para zgjedhjeve parlamentare, dhe këtë nëse nuk e bëjmë ne, do ta bëj më në fund sovrani. Gostivari ka qenë nga ty dhe Kuviun, ka qenë njëri ndër bastionet më të forta të BDI-s, i cili çdo herë BDI-s i ka sjell fitore. Po pse thoni ka qenë, nuk është më? Jo, në mesgjedhjet e fundit lokale, BDI-a shënon një rënje të konsiderueshme të votave. Kjo vjen si rezultat i një politike të re të implementuar nga zëvendës kryeministri i parë, e cila nuk është pritur me aq entuziazëm dhe ka pasur një efekt negativ tek popullata. Ka qenë një orvatje për ta tjetërsuar BDI-n, më thënë jo ajo BDI me të cilën ne identifikohemi dhe jo me atë gjenes me të cilën ne kemi filluar që nga fillimi. Në me thënë, me plotë të drejtë mund të themë se tani Gostivari shënon një rënje në rënje. Kemë përsëri probleme me zonjën Imeri. Dhe? Po. Po?
Me qënë se keni probleme, zonja Imeri, për ta përfunduar, përse nuk kërkoni zgjedhje brenda partisë, sepse ju flisni me kritika ndaj kryesimit paktën të BDI-së, nga ana tjetër, zoti Ahmeti ju përgjigjet me këngë. Zotri Ahmeti, lideri ynë është njëri i fjalës, dhe ai kur e jep fjalën, nuk e thën fjalën. Për çfarë ju ka dhënë fjalën? Jo, ai ka dhënë fjalën se zotri Artan Grubin nuk do ta ndroj, dhe unë mendoj se po mundohet ta mbaj dhe do ta mbaj fjalën e tij. Kështu që unë do të kisha thënë që në këtë rast zotri Artan Grubi do të na bënte një nder edhe neve, mirë po edhe votuesve tan, të cilët janë të pakënaqur, aktivistëve dhe antarëve të BDI-së, që të largohet vetë nga ky ekzekutiv, lej vendin dhe të lej vendin dikujt tjetër i cili do të jetë më i suksesshëm. Ne nuk kemi asgjë personale me të, thjesht kërkojmë që të ndrohet me kuadro të reja, me djem ose me vajza të reja, të cilët janë të për... Zoja Emeri, faleminderit, kaq ishte koha për këtë bisedë sot, por më shumë kënaqësi ju presim edhe herë të tjera. Ju faleminderit dhe juve. Mirupafshim.